një lutje e pejgamberit sa ose lutje mëngjesi. Sallallahu alaihi wasallam. Lutja është kështu: O Allah, ti je Zoti im, nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje. Ti më ke krijuar dhe unë jam robi yt. Do të qëndroj besnik ndaj marrveshjes dhe premtimit tënd sa të kem mundësi. Kërkoj mbrojtjen tënde nga e keqja që kam vepruar. Unë pranoj se më ka begatuar me dhunë ti. I pranoj mëkatet e mia. Prandaj më fal, nga se mëkatet nuk i fal askush tjetër përveç teje. Hadithin e transmeton Buhariu, do më thonë 100% sahih, vol. E pejgamberi sa usam thot për këtë lutje. Kush e thot këtë në mbrëmje duke qeni bindur në të dhe vdes patnat, vdekje. A i do tjetë prej banorve të gjenetit, la, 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 la. Ku ka është problemat. Po ashtu edhe në mëngjes, do më thonë mëngjes, pas sabajt, e thot që këtë më rëna ditës, vdes, ndodhë fatkeci, ose vdes, infrak, sen, do tjetë banor i gjenetit. Shumë premtim, shumë shpërblim. Kjo lutje e ka një emër. Qëtë se idul i stikfar, zotëria i stikfarit. I dërgur Allah ka manifestu loj loj i stikfare, të shkurta, të mesme, të mdhaja. Kjo është kupoja e këtij stikfareve. Zotëria, koka, lideri, prisi, nëse më lejohet me thonë, i këtë atyve. A shka e ban kjo aq të veçantë edhe kaq madhështore, krejt është mirë pa ja që është në, që ja vlenë me nënvizu është, une do të qëndroj besnik marveshës tane, atë sa ka mundësi. Nuk e neglizhon. O Allah, une do të jam shumë besnik, shumë korekt me tyje. Këtë ato marveshjet që i kena me sme dhe teje, që janë të shumë ta, une nuk i anashkaloj, nuk i shpërfili. A? Për kundrazi, une do kam qëndru, atë sa ka mundësi. E Allah, këta edhe ishte pritë. Pak ma konkret, pak ma konkret, cilat janë ato marveshje për jo muslimanët që janë ndiqin momentalisht. Një prej marrëveshjeve është Allah i madhruar kur i ka kriju njerëzit, ka kriju te kurizi Ademit selam. Edhe va ka marrë një marrëveshje, u ka thonë gjithë pasi që ka kriju, thot Allahu, "Elestu bi rabbikum, a jam Zoti juaj?" Të gjithë me një zë, unë anësh kanë thonë njerëzit, "Bela, po ti je." A do të ishte as besnik ndaj saj? Valla, do të bëqim besnik. Unë kam qenë besnik se ty të kam marrë për Zot, e as kanë tjetër. As kanë gjetë. Tash tek besimtarët është edhe diçka tjetër. Jashtë adhurimit, jashtë njësimit, ka dhe shumë na kena disa marrëveshje. Jo disa na kena marrëveshje me shefave të kompanive, që këtyve telefonatave, ati përmban shumë nena. Përmban kësaj. Nëse e thynë, ta di se kjo do të kërcënohet, apo kjo do të jetë. E këtë rast, shumë është korekt me Allahun, shumë është i qiltër me Allahun, shumë është, nëse më lejohet me thënë, ferë me Allahun. O Zot, unë besnik jam. Mos mendoj se nuk jam besnik. A ma sa kam mundësi, nëse ndonjë në shkelje, mos mendoj se të kam neglizhu, po i dobët jam une. Edhe një dy pikë tjera shatë të Allah, une e pranoj kitë mirësi që ma ki dhanti mua. Aha, të ti adresoj, familjen, familjit, pasurin, shëndetin, lumëturin. Allah i ka bo këto. Ketë, po, o ma bikum, gjdo një meth dhe gjdo mirësi që të ka dhanë, e ki prej Allah gjërshanë. Vashën thot, mi punë edhe pranoj dhe gabimin. Nuk kam krye në që ne. Nuk jam filozof unë, se kam bo. Jo, unë e për ulla, jam modest, e pranoj pa kur farë, që i thonë modestie, me sinqertet e tam, jo me modestie, me sinqertet më të plot, po që të gabim, ma di ka gabime dhe gjunoj dhe shkarje dhe leshime dhe gafa, që nuk i di, a mun i pranoj ketë, nuk i moj. Shumë para që të shferë para Allahot, shumë i nështru para Allahot, shumë, në kumëtitit, konceptin, shumë i roptime, bashkë të tregu, rakë, ti i ropë, kjo është kryesori, kjo është mbreti, kjo është nishi Allahot Gjereshano. E këtash, nëse këta e demonstron, normal se shpërblimi, kështë e thot me bindje, duke më zdrëshuar, dhe në qilë gjenetit. Andaj une i bajthirje, këtë këtyve, që e thonë këtë lutje, është mirë momentet që e thu ta bëj me bindje dhe me kuptim. Se ka disa nga njerëz që thojnë në gjuhën arabe, ndoshta nuk ja di kuptimin. Është moment kur ta thuje, mirë ta lexoj përkthimin. S'di sa herë. Deri sa më ta mësoj edhe kuptimin e kësaj lutje. Edhe pastaj ta ken vëmendje, në konsiderat, ta thoj me bindje. A? O Zot, jam të thon bash sinqerisht para Allahut. Atëherë nuk ka dyshim se shpërlimi ka të madh.
Dosh të munosh. Shumë është madhe shtora. Shumë. E dhe kur kam një fillim, fillimin, fillimet e mija fillestare të ullzimit, a dhe si ka qenë për mua, ka tinglu bombastik. Ta knatë zemrën, be, kjo ta knatë, shkjo lutje ta knatë zemrën. Si thu, ti mu është ashtë o bëshlëqet. Nuk le ato dëshirit. E këto dërshesh mirësia, fisnikria, bujaria, Allahu Gjërshanu. Në vishë kërë e ledzej këtu poshtë, dhe me thonë, kamera, ku është? Fusnotën 107. A mu një zëmë me vali? Mësa, në vishë kërë e ledzej, se këtu janë fjallët për nga meri, sa ojse. A, shto? Kush që thotë këtë në mbromje, dhe vdes atë natë duke qeni bindur, a i do tjetë banori gjenetit. Dhe me thonë, nuk të të filoni fisliki, po të të pengameri, sa më dhohës. Oshë ka e di që ka të thonë, pa, që ka të menu, me shka, shka i qarkullon të runë në vetë, e di, ka një nuk është, pa tjetër e mi thonë dhe kështu, fjallët mi artikulu, konceptën o të marrë veshë. A di shka, shumë janë ferë me ty o Zotë. Nëse më lehët me thonë kja fjallë, shumë ferë janë be, a, ka me ty ka me qenë ferë, nuk ba hile o Zotë. Maksimalisht asa kam potencion dhe energjin. Edhe pas i pranoj këtë për tyje, qoftë mirë që më gëllat këshijat. Ti thush kështu edhe me loçkën e zemrës, me sinqeritetin më të madh, edhe me bindje. Pastaj ti dëshesh ajo skllavëria jote për Allahu xhallahu. Pastaj edhe diçka tjetër që kam kënaqur. E transmeton Buhariu 150.7. Dicysh prim fillim një hoç i cili ka kry Medine studimin dhe Allah e shpërbleft, kur isha i ri në fillim në Islam, kisha hamendje rreth haditheve, a upton, tha sunet që për ta tregoj një fjallë edhe shtenin krije që këtë. Dhe me thonë, Buhariu, gjdo hadith që ka e lezon nga Buhariu, 100% është i sakt. Dhe me thonë, atë fjallë e ka thonë pengameri, sa me se. Muslimin 99%. Tjert ka, a putan, tjert nuk i hedh ke kejt. Ama si do mës të buhari, pitë që atër e më ka hinë me mëri, kër e lezoj Buhariu, edhe më rahatoha zemra. Edhe dhe ki hadë dhe më dhe tonë, knaqëna. Ama edhe ku do është ta munalë, që ti shumë mirë, thave, filozof. Disa bon filozof, i bëjnë më katëve, thotë si jam të bon më katëve, ona. Shkave, raki pive, përinat i tanëve pive, raki, thotë. Alkoholin e pive, si jam arab, thotë, ona. Ju arab, tjo, nuk e peni alkoholin, dhe më thonë, krenec. Ki filozof bëhët, ose unë e boj zinabe, unë e me fejmë në shka si jam arab, si jam hafës, si jam haqji, edhe plus ofendonë, më pëpëton. Ose bënë më kate tjera, më pëpëton. Në më thonë, ki si numër një, kreneqi, edhe si numër dy, më katari tjetëri cili ndoshta i banë, ose ndoshta si i banë, po kur i banë, i drejtojtë Allah, thotë, o Allah më falme, i vona, e di, më kate, i pranoj më katet. Dhe më thonë, kanë dalim kime këta. Kjo ka dalim të apë një ilustrim atë bukur të njerëzit. Supozojmë se, këj personi i ka pa padrëci këti. Pa. Edhe kjo, gjithë më në ka në atër, më ka pa padrëci. Pa. Mi po, kur vjen kjo dhe thotë, ma baj Allah. Njerëz mu të zemra. E, unë të kam ba, pa e kipo se 50% një falë mjerë. Mi njerëz mu të zemra. Se e natyrshmë është, ti nëse e pranon pra tina, nëse kjo, fillon të ashtë mushtirë, ta kam ba, kurzo s'kam ba, e drejt hejme. Mirë ta kam ba. Kjo alo ma shumë tash. Ma shumë kjo qka, alo ma shumë revoltohet në e këtina. Një krasim e skrijeseve, po para Allah o Gjeleshanu. Se dhe njëri ju nuk i pranë nësen, a kur të thot para njerëzve, e, unë ta kam ba, ve, falbe, ma shto e epshi, ego, dënjaja, shejtani, abe nuk ka njerë që ka, ni, pak njerëzime, pas ja falë. Humanizm, me njerë thot, halal e kof, pse? Lipi halal e këpare këtëve. E të gëtë vërtetën, nuk u bo mangup, nuk u bo filozof, nuk u bo mendje madh, nuk u bo kryeneq. E këshire, kjo është natyrshme se njerëzit e dojnë modestijen, kur ta pranojsh. Por ta dhe ne thimi, gjithë sen që ki bo, pranoj para Allahot, mos vire marë, o Zot e kam bo me dije, nështë edhe pa dije, me qëllim, pa qëllim, hap të zi, o Zot e pranoj be, nuk baj manevra, nuk baj, këshire, maska, po jo, e kam bo. Edhe në ka dëshim, kitë kjo delëshesh natyra se ti ke nevoj për Allahun, ti i vogull, ti i ban lëshime, ti i ban gabime, vetëm Allah nuk ban gabime. E kur kthehesh në esencën tone, Allahu me automatizëm begaton me këto falje, amnesti, fisnikri, bujari, edhe mo, mi a thonë kjo që, kjere, në gjenet më njerë, në gjenet. Edhe unë thamë i baj ftesë këtë dhe, është mi këta mu nalë, me ndëgju, me lezu disherë,
Teza të reflektojmë. Ama mirë, ha? E që atëre e kapë dhe dhezë ma mirë, përfundimi ishë problemet se me të vërtet, e mërtojnë me një gjenet, ajë cilë e thotë me bindje në Allahun Gjeleshanu. Duk i kuptu këtë to, përmbaqet konceptet që i ka kjo hadith madhështorë.